profesorese, un grande piacere di incontrarti. E nderuar profesoresh Nadine, është kënaqësi e madhe profesionale të ritakohemi në një bisedë për të folur sërish për Shqipërinë e hershme. Këtë herë kemi rastin të flasim për një tekst të vjetër, që është një monument për historinë mesjetare të shqiptarëve. Si ishte të merresh me këtë matrikul të shkollës së Harbërve në Venecia. Non e che io l'abbia trovato il manoscritto si conosceva già. Non si è dovuto tem se nuk e kam gjetur un sepse për dërshkrymin kishte djeni se eksistonde. Profesionistët, studiuesit e dinin se ndodhe kjo dërshkrym në Venecia, por të gjithë e dim se studiuesit, si ata të vjetër dhe sidomos të rinjt, nuk e kanë mundësin që të vinë në Venecia për të konsultuar këtë dërshkrym, të ashohin dhe të konsultojnë për studimet e tyre. Për këtë arsye, u mendua që të realizdohe kjo botim anastatik e që duhet thënë se tani mund të jetë në duar të gjdo të interesuari, edhe si një vepër e mrekulueshme arti, sepse botimi është tipografik, identik me kopjen originale. Pikërish për gjdo të interesuar të shumë fushave të studimit, mund të ketë tekstin në dispozicion. Në këto kuptim, nuk është njësoj situata si me statutet e shkodrës që ishte si ta zbuloje, në një mënyrë në brendësi të një biblioteke. Këtë tekst dije se egzistonte në fondin e bibliotekës Marsiana në Venecia, por sa mund të ledzoni në të? sa personët të interesuar mund të shkonin e të aksesonin, shumë pak. Sot mund të aledojnë të gjithë ata që duan. Si do qoftë, një farë mënyre ishte një zbulim një tekse dhe vjetër që tani është prone një publiku të gjerë. Sigurisht, edhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse duke shënë se vështirësia ka qënë për hera jo e mos pasi së mundësive së shumë studiuesve, profesorve, universita, që të vinë në Venecia, të cilët nuk kanë fonde për të shkuar të këburimet, është një mënyrë për të asil këtë tekst të tek kata. Kështu është një soj si të konsultoj atë në bibliotekën ku ruhet originali. A me më fatun, po... Mua më bëritë reflektuja një moment nga fjala juaj në prezentimin e librit, kur thatë se në fakt, nëse do të kisha sot, djetët e 30 viteve më parë, nuk do të flisja asë njëherë për migrim, e migrim të shqiptarve. Pse e thoni këtë? Jo nëmë parlerej mai di migracione, di emigracione dhe jalbanezi, përke? Perke, perke si impara se prenon e la vita. Sepse në jetë mësohet për herë, dhe unë kam kuptuar në këto thuese 30 vite studim të mërdënjeve mes Venecias dhe Shqipëris, pikërisht këtë. Që kjo nuk është një histori e migrimi dhe që do doje të hidej më shumë dritë. E vorraj ke venise me shu i Cioè ci sono stati dei momenti in cui certamente possiamo parlare di vera e propria... Capastro un momento già di queste vite, quando si può affrontare la verità per l'emigrazione di pastor, che si può etichettare come un momento emigratore. ...la cessione di nel 79. Quindi ci sono dei momenti che possiamo etichettare come momenti migratori, ma quello che a me Por kam kuptuar që duhet hedhur dritë se qëfar ka qenë Shqipëria në periudhën e mesjetës, deri në ndërtimin e shtetit modern. Shqipëria Cioè un paese, ovviamente, attraverso le sue città, quindi soprattutto... Plasë për historinë e qyteteve të saj. Kuresisht atyre bregdetare me shkodrën përfshirë e cila nuk është në bregdet, por ka liqenë, ljumë dhe lidhje me detin. La laguna, la bojana, e via di seguito, E la uh, l'Albania del Medioevo, l'Albania costiera, Class për një Shqipëri e cila shkëmbente me Venecian edhe pjesën tjetër të Bregdetit në anën tjetër. Që sikurse na e përshkruan këtë tekst, ishte një vend ku kishte tregtar dhe njerëz që merrnin dhe jepnin. Quale ci descrive anche ci descrive il testo degli statuti di Era un'Albania fatta di costituita nelle città da mercanti, da artigiani e, e c'era un continuo via tra le sponde, c'era un continuo scambio Një shkëmbim i vazhdua e shumë njërzish nga motë ndryshmet, qipri, profesionist të fushave të ndryshme, besimtar artist. Shkëmbim i madrave ishte dhe shkëmbim i desh kulturash, Nga këtë këndë vështrim, kër kërë kërë Shqipëria bie në një farë mënyre dhe kur Venecia thot. Duhet kuptuar se ata që zidhin që të vinë në Venecia, nuk është emigrant në kuptimin dhe modern që ne japim këti fenomeni, apo si që ndodhi me emigrimin masiv të Shqiptarve në Italinë e Jugut. Emigranti është në një farë mënyre në pozicionin inferior. Emigranti është në një farë mënyre në E in Venezia non è stato così? E no, perché certo era in inferiorità nel senso del jo, bisogno Io, sepse materiale. sigurisht che ishte inferioritet nel senso di kushteve kon, materiale, passi i kush le vendin e ti, me cfar vien vendin e ri. Oggi diremo valigia, no? Che si può po portare dietro con i propri ricordi. Ci sono per esempio i religiosi Përveç se me kujtimet, me ndo objekt me rëndësi që lidhen me raportin e tyre me fen, si që ka ndodhur me disa statuja të shenjta. Pa tjetër që merë me vete gjithë shka mundet, por janë pak dhe është në kushtet e emigrantit. E kujtë e una condizione, diciamo, da emigrante, anche nel senso odierno del termine. Ma la la, la scuteri, un esempio del Por nëse te marim scutari, një shembull. Shkodrën apo Durrësin. Ato ishin qytete europiane në, në mënyrën në kuj, se si ishin përfshirë në këtë rrethin e detit Adriatik. Pikërisht në këtë kontekst vështrim duhet saktësuar ky koncept emigrimi meridionale anche. Ecco, da questo punto di vista bisognerebbe precisare questo concetto di emigrazione. Certo che sono arrivati anche i contadini, le persone che abitavano nel nel Sigurisht që kanë qarkulluar edhe de banor të fshatit. Por në kompleksitetin duhet ripar fakti që emigranti dana shqiptari kësaj periudhe ja Nëse duam të ruajmë përdorimin e këti termi, dana, ishte në realitet kushëriri, i lidhur me detin adriatik, i cili deri një dit më par, apo një vit më par, ka qenë në mardhenje, ka qenë brenda këti qarku, ishte trektari, por ishte edhe artisti. Në këto pik, ndanin edhe ide të përbashkëta. Në këto logik, më pëlqen për her të kujtoj historinë e zojës të shkodrës, e cila nga bënd të kuptojmë pikërisht këtë gjë, rethin kulturor, sepse atë i gjejmë në karakteristikat të ndryshme në Ragusa, në Venecia, brenda kishës së San Marcos. Imajë i fludurimit të saj është një imajë që bënd pjesë në ikonografin përëndimore. Por këto nuk duhen haruar se si kanë qenë mërdënjet sidomos të Shqipërisë së bregut, me shumë qytetet të tjera me rëndësi për kohën. I raporti fino a lesollje dhe moderna tra l'Albania, ripeto, sëpërtuto dhe la costa, ma i raporti kënë le altë responde e i kësti raporti cirkulari, eko. E lezistenca di kuesta skuola... Po vetë eksistenca e këti matrikulit të shkollës së arberve të Venecias, qëfar do të thotë? Një institucion di i cili nuk është një shkollë në kuptimin klasik dhe mën mën skole, të sotëm të shkollës. Termine ke noi la a ai tempi moderni. Ed è proprio questo, per esempio anche questo, eh, è l'occasione per capire... Pikërisht kjo e dëshmona të që po thosha diri tani, shoqëria, pra shkolla në kuptimin e një shoqërie të shqiptarve në Venecia, hapet në periudën endë Veneciane të shkodrës, pra të protektoriatit venecianë, nel periodo ancora veneziano di Scutari in cui c'era questo protettorato veneziano avviene nel 1448 ed è la Themelohet shkola, në vitin 1448 dhe ishte shkolla e parë në komsi të huaj njene, e cila autorizohet të hapet në Venecia. Pse? Ke, Sepse ka shumë gjashmëri të kultit una somiglianza di culto parliamo dell'Albania Cattolica del Nord e quindi con il rito Lasim për Shqipërinë Katolike të Veriut dhe me ritin roman, latin, a, ke, latin që është në këtë qytet. Pra kanë gjashmëri të jetës së përditshme, jetës religjioze dhe kulturore. E c'è una similarità Di, di, di vita quotidiana, di vita culturale. Quindi questa associazione... Ndaj, kjo, kjo shoqëri që autorizohet të hapet në venecia, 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 bashk me shumë të tjera të e qytetarve e venecian, kështu kë komunitet shqiptarës arrin që të bëhet pies edhe jetës të ceremonive, përdorimi të kostumeve veneciane. e quindi la comunità albanese si accosta ad altre comunità, ad altri gruppi associativi veneziani ed entra a far parte di quella che era... Êshtë një integrimi cili nuk është vetëm i momentit kur vjetë nga dursi apo shkodra në Venecia, por integrimi ndërkaq kishtë e lindur, kishtë e ndodhur. Bëhet fjallë për një shëqëri të cilët jepet një statut. Pra, matrikull do të thot statut i shëqëris në cilin parashikohen detyrimet dhe të drejta që duhet të përmbushin antarët. Ata që janë pjesë e këti grupi mund të përfitojnë edhe mbështetje ekonomike në rast vështirstish, Dhe të mos arrojmë se pjesa me madhe dhe tyre ishin trektar që shkonin nga një rane bregut në tjetërën. Ishin rastet e vdekjeve që duheshin celebruar si qështë e zakon dhe Venecia, me të gjithë vëmëndin e duhur që duhe të kishin cermonit. Kjo do të thotë se shqiptarët në Venecia nuk ishin venecianë, por ishin brenda strukturës të shoqëris veneciane dhe ishte kjo në gjizdi për cilën flasim. Pra bëhet fjalë për emigrantë të cilët ishin dërkash brenda qytetit pjesë të shoqëris dhe jo një fluks që vinte. Le vere e proprie, diciamo, ondate migratorie, ma sono migranti che già erano dentro a Venezia, nel circuito veneziano. Ecco, questo volevo mettere in rilievo. E in altre parole, questo matricolo ci mostra che. Për ndryshe, kjo matriku në tregon se shqiptarët e Venecias ishin pjese asaj shëqërije ku vendosën të shkonen, por kishin karakteristikat e shëqëris për nga vinin. Avevano le tipari di la societat dove venivano. Per esempio, Për shembul, eksistenca e muzikës në jetën e kësaj shëqërije që ju e veçoni në tekstin e studimit, që shëqëron botimin, qëfar të regon për shqiptarët e kësaj periode? Koza monstra për i albanezi, koza monstra, koza... Monstra për esempio, jo, u sempre saputo, u sempre konushuto, e se reprezente në la tradicion albanese, në shëqërin shqiptare, vëmëndja ndaj muzikës është jo pak prezente. Kjo të regon një shëqërije cila është e kultivuar, jo të gjitha këto shëqëri që ishtë ishin aktive në Venecia, kishin prezencë të qëndrushme të muzikantëve profesionistë. Non tutte queste scuole, asociazioni che c'erano a Venezia, vedevano la presenza stessa. Kështu fakti që në gjdo ceremoni të kishte muzik në rritet e shqiptarve, është regu e si asaj që ishte ndjeshmëria kulturore e tyre. Në ceremoni e di degli albanesi në lej loro rriti, e un'altra spia di quello che era la l'accessibilità culturale ecco del paese. Mm. Uh, po per grat, che cosa, che cosa? E altrettanto quello che stupisce è che nel regolamento, in questo regolamento della Aio ç jo bën shumë përshtypje se në rregulloren e shkollës shkruhet Gastaldi apo Gastaldia. Pra kreu i shoqërisë dhe kjelo kjelo që zgjidhej rregullisht, mund të ishte edhe një grua. Regolarmente eletto e e restava in carica un determinato numero di tempo e si dice Gastaldo è scritto o Gastalda. E, e, e questa è una cosa di rompente. Kjo është diçka e jashtëzakonshme. Edhe pse un më pas në tekst nuk kam gjetur emrin e ndonjë gruaje si drejtuese, asgjë nuk i heq rëndësinë faktit që edhe një grua mund të drejtonte në këtë shkollë. Ma significa ipotizzare che anche una donna poteva essere al vertice di questa associazione e anche questo rappresenta un un elemento di modernità Kjo që përfajson një element të modernitetit e cila në lidh edhe me statutet e shkodrës. Pikërish dëvëmëndje që kishtë në ato ko, respekti për gruan, jo vetëm në aspektin fizik në rast dune, por një respekt verbal, gruaja që mund të bënte testament, që mund të thirej në gjukat. Në kato të violence, ma adiritura unë rispetto verbale, La donna che poteva far testamento, la donna che poteva venire chiamata in giudizio. Quindi c'è un aspetto di... di modernita në lë konsiderare la donë, ke e un aspekt... Edhe këtu ka një aspekt modernitetit të jersë zakonëshëm në të konsideruarit e grua si antare rëndësishme shojshëris. Të gjitha këto janë të dhëna që nga tregojnë sot se cila ishte jeta europiane e shqiptarve në aspektin që ne në, në, në kuptojmë me europian dhe civilizimit e cili ka gjallëruar në mezdë. Intendiamo la civilta ke fino Agli inizi dell'età moderna e fino alla scoperta del nuovo mondo aveva, era afferente al Mediterraneo. E lo troviamo. Uh, che modernità? C'è in presente uh, nella società Albanese, questa uh, modernità? Beh, basta leggere gli statuti. bashta leqe në statuti, unë te ishto ke inicia kolla parola... E po, mi afton të lezër statutet e shkodrës edhe, credo, për ta kuptuar këtë, romant, një tekst i cili tarijani, filon me fjallën liri, por jo vetëm kajqë. Unë te ishto ke di që non soltanto la libertà di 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 ogni forestiero di venire Po flasim per emigrimin apo zhvendosje, ky tekst na thot, kitalin, liria e çdo qytetari të huaj të vi të qëndrojë në qytetin ton. Kështu thon statutet. E na tregojnë një qytet i cili është eksakt si çdo qytet tjetër i asaj periudhe në Europë, ku qytetarët gjendeshin brenda një organizimi të rregulluar, kur ata pranoheshin të ishin pjesë e tij. Dhe ky është një simbol europian. luogo di provenienza e, e si trovava dentro a, una, a un organismo regolato eh, da leggi, da convivenze precise. Ecco, quindi anche questo è, una, una, è un simbolo europeo. In generali, questo... Në këto terma, këtë tekst në njësje, eksistenca e ti dhe më pas publikimi anastatik, për të qenë prezent në jetën dhe përpërntarin e studiuesve, qëfer do të thot të keme? Në në importanca di averla uh, e dhe de, la sua eksistenca in, in... Ma guardi, e una koltivacione, credo, della memoria, della propria memoria, Credo che <laughs> un paese është e... një gurë themeli vetë kujtesës. Një vend, përveç simboleve të ti, duhet të ketë interes të gjej rënjët dhe të di, të shoset qëpar ka qenë dhe cili ka qenë rukëtimi vetë historisë të ti, me të gjitha ndryshime që historia ka pësuar dhe ka prodhuar, pasi ajo as një nuk është uniformë. La storia non e uniformë, no? E kujndi, e un testo ke po esere leto Pra eksistenca e këti teksti, i cili mund të lecdohet për shumë arsye, qoftë edhe për të korkuar mbiemërin që mbasë është bërë mbiemër veneciana, po është italianizuar, po që të regon eksistencën e familjesë së pa madhe. Kalsiasi, i somma, i somma, i somma, këtë përsempjo këtë prezenti a Venecia, e kënë kënjome, ma që nësënë molët molti altri mund të marrë një shembul, Stuma apo Soma, që kanë qënë prezent në Venecia si mbi por ka edhe shumë të tjerë. Por kushdo që e ledzon, në arin të kuptoj se qëfar ka qenë dhe cila ka qenë jetaj për diqme e cila jetohej mes dy vendeve. Ajo jetohet në Venecia, por aty si lej kostumi popullor që përdorej në vendin nga ku këta shqiptar vinin. I kostumi e ljushi ke e qerano nëla qëtati provenienca, Cioè, chiunque passava per Venezia, anche albanese che magari non si stabiliva a Venezia, però aveva quel luogo a cui fa riferimento. E kuindi... E kuindi... Kushtu, kushtu do që kalonte në për Venecia, base edhe shqiptar që nuk qëndronin aty për të jetuar për gjithmon, silnin jet dhe rite prej vendit nga vinin. Pra ndaj, kushtu do që e redzon sot këtë tekst, besoj se përveç atyre që janë të interesuar për histori në tyre private, mund të gjej kujtesën e asaj që kanë qenë disa shekuj të historisë. Oltratuto dal questa matricola dal 1448 ci porta fino al 1750 che è l'epoca della della stesura. Sepse ky matrikull nga viti 1428 kur u shtemelua shkolla, na sill dëshmi deri në vitin 1750. Vet, pra bëhet fjalë për një periudhë jo fort të ndriçuar, ndërsa dhe teksti që kemi sot na tregon se teksti i mohershëm kishte humbur dhe shkruhet se bëhet fjalë për një tekst shumë të çmuar. Essendo un pezzo d'antiquariato, a un certo punto è sparito. E allora, sparendo quello... Eh... A me ta si di ma e la nështë rastorja... Ka pak i kush me anët në argjend, një antikuar i vyër me miniatura brenda dhe duke shetë antikuar në një moment u shduk, pasi u shduk i tekst në mesin e viteve 700 thuhet, po kjo është historia jon, ku është tani historia jon? A të herë shkruan që mereshin një kopje të originalit i cilin dërkaj që ishte depozituar në arkibat e Venecias dhe e rishkruan. Kështu matrikulli përfajson në mesin e viteve 700, kujdesin e jashtë zakon shumë për kujtesën la pagina scritta, così come passa attraverso l'arte, attraverso un quadro, attraverso un'immagine. Kujtë sa e kalon përmes faqeve të shkruara, si që kalon përmes një a imajin, a një pikture, përmes muzikës. Ishte a një a nevoj e 700-ës, për të dëshmuar atë që ka qënë rukëtimi dhe prezenca e tyre në Venecia. Ja, kjo është interesi madhi këti teksti. La propja prezenca a Venecia. Kujtë da kështë punto di vista, kredo ke posa interesare kështë testo. Jo, vorej, uh, fare una domanda a kuaj... Quel... Doa të ndalim e pak në këto emigrimin e shqiptarve në jug dhe në verite i dalis. Pse është po kjo debat, sot? Uh, Ke kose a kuesto dibato uh, per uh, i migranti o i albanesi di sud e di nord? Uh... Ma, perke, vede, që kuesto... Sepse duhet të mbajmë për herë për asysh atë që është realiteti politik, social, ekonomik i vendit në cilin vjen. Ata që u largua nga Shqipëria e Jugut u gjendën brenda një mbretërie që ishte mbretëria e Napolit, brenda një shoqërie e cila ishte strukturuar në termat të mbretërisë pra feudale, jo si kohë por si organizim. Dalla Morea, dalla Albania del Sud, approdavano nel meridione, si trovavano dentro ad un regno che era il regno di Napoli, si trovavano dentro spesso anche a una società eh, che era quindi strutturata in termini di regno, una, una società feudale. Realiteti veneciani veriut ishte krejtësisht tjetër gjë, ishte një qytetë metropoli hapur. Kështu, një person hynte në këtë shoqëri brenda një realiteti krejt tjetër. Emigranti i jugut shpesh është gjendur përball situatave nga cilat do duhej të mbrohej edhe nga një mal me taksa për shembull. Jo se në Venecë ata nuk u nënshtruan në rregullave për kundrazi, por ishte një tjetër struktur e hapur dhe kështu se cili mund të gjente vendin e tij, njësoj si në vendin e prejardhjes. Shumë Quindi uno si inseriva dentro a una realtà totalmente diversa. Perciò l'emigrante del sud eh, ha dovuto spesso difendersi e arroccarsi nel, eh, nei piccoli centri, difendersi da un fiscalismo che era spesso molto forte, no? quindi dal dover pagare le cosiddette tasse. Non perché anche a Venezia non siano stati sottoposti in qualche modo, Venezia intendo Venezia e tutte le terre del Dogado. non perché non siano stati sottoposti a delle regole, anzi a delle regole, ma era un'altra struttura. Kështu për të studuar planin e shqiptarve në Italin dërshekuj, duhe pa tjetër që të mbahen parasysh pikërish këto realitete sociale, një, politike dhe ekonomike të ndryshme, aiko, edhe në teritorin Italis, e Italisë, që nuk ishte një, një vendi unifikuar, por i fraksionalizuar. La, e, diciamo la presenza degli albanesi in Italia, nel, nei secoli bisogna Tenere presente le realtà sociali, politiche, economiche differenti anche dell'Italia che non era un paese unito ma era una, un paese frazionato di stati. E për kapirli të dhe kweste, e l'ultima domanda... Dhe për të kuptuar këto dhe shumë të tjera, duhet së të vjet në arkivat e Venecias dhe jo vetëm, në ato të Italis, për të gjetur se qfar gjendet aty për historinë e Shqiptarve. Pra duhen gërmuar arkivat e Venecias, që është një pasurie madhe e dokumentacionet asaj periode, apo jo? dokumentacionet e kuel Io direi che beh, gli archivi di Venezia che ancora devono essere letti molto Archivat e Venezia, rire, të cilat duhet të konsultohen, Kredi ka ende shumë për të parë aty. Mendoj se do të ndërtojnë kujtesën e Shqipërisë në një kujtim Shqipris më modern. So, pra do cilin e e aktive, del, ligji, të sillin kujtesën e Shqipërisë së gjallë aktive, Shqipërinë e ligjit, të artit, të muzikës, të përballjes së vazhdueshme të çdo aspekti jetësor, jo vetëm material, por edhe të kulturës. Legala e dell'Albania, dell'arte, del continuo confronto anche di ogni aspetto di vita, non soltanto materiale, ma anche di cultura. Ecco, questo Kjo është ajo që ame, un besoj fort se mund ju interesoj krundo, ju, shqiptarve pausa, në veçanti, pra të jo kuptohet se si është Shqipëria në të njëjtën koinë kulturore. Capire come l'Albania fosse in una stessa coinè culturale. Thank you.